të jemi të sinqert, askush s'ka interes për ta zbardhur këtë gjë, edhe këtë gjë nuk do të zbardhet asnjëherë. Pse s'ka askush interes? Po kush ka interes për ta zbardhur? Aty janë përfshirë shumica e segmenteve shtetërore. Kanë qenë individ me pushtet shumë të madh. Dhe jo vetëm individ me pushtet, por janë përfshirë dhe mediat kryesorë, janë përfshirë individ që kanë pushtet sot, edhe me të majtë, janë përfshirë gjitha palët politike. Nuk është një proces që dikush ka lanë rrugë dhe dikush përballë ka dalë dyrë për të ekzekutuar. Është një proces që ka zgjatur 24 orë. Janë palë që kanë sjellë njerëz të gatshëm për të përballur me policinë dhe për të krijuar incidente. Unë nuk ja akuzoj ata që kanë dashur vrasë, nuk besoj kurrë që dikush i dërgon njerëz për të vrarë. Janë palë që janë përgatitur për në emër të mbrojtjes së institucioneve që tregon që nuk arritën dot bëjnë dallimi midis rrojës së shtetit edhe individëve që thyen ligjin dhe sollen pasoja. Janë individë që kanë marrë mbrojtje dhe që kanë kërcënuar që do vrasin më tepër. Dhe që sot janë dy krahat politik, janë procese pa fund dëshmish dhe dhenash të cilat nuk janë marrë kund konsiderat. Unë të drejtën nëse do kishe Shqipëria një prokuror prej vërteti, mjafton të sot fjalimi kryeministrit edhe i thirë të gjithë ata që i folen aty për dhenë dëshmi dhe ata të opozitës. Ata dëgjoj pak çfarë tha kryeministri lidhur me para se shkojmë, sepse gjë më e rëndësishme çfarë thot kryeministri në prag për shasjet elektorale. Sigurisht, po në raport me një premtim që ka dhënë para zgjedhjeve të 2013-s. Për ta përqen, prandaj po them, sepse nuk është qet, nuk është politika çfarë na thot Rama dhe Basha Berisha sot. Ne jetojmë 30 vjet. Asnjë nga vrasjet politike 30 viteve nuk është zbuluar. Janë vrarë me 4, janë vrarë me 2 prill të 91-shit 4 veta. Askush si përmend sot. Ai njëri prej tyre ka qenë funksionar politik, ka qenë duke folur, dhe është ekzekutim politik, dhe është në rastin e Shkodrës. E kush janë përgjegjësit politikë? Ke gjithë në poste, asnjë s'ka marrë as dënim moral, as politik. Janë vrarë 97-ën, dy veta, është vrarë te KQZ-ja personi, janë vrarë 98-ën prapë te kryeministria dhe kanë qenë dy njerëz pa mbrojtje, pa armatosur. Kush u përgjigj askush? Gjithmonë në protestat politike në Shqipëri, të gjitha ngjarjet, të gjitha viktimat që ndjenin timin rreth 15, kur nuk janë zbuluar dhe nuk do zbulohen se s'ka vullnet politik dhe s'ka interes. Interesi politik do t'i përdorin ngjarjet.